nuk e rrezikon as pak koalicionin, as se punën e kuvendit, por aja që ka nuk është e mirë, bojkoti nuk është zgjidhje, nuk ka kompromis me çështje cilat janë nacionale në interes vend shtetit pavarë Republikës Kosovës, po edhe nuk është në interesin as vetë serbët që të zgjidhen në rrugën e bojkotit. Ajo që ka është kryesore, ne duhet kemi vëmendje që veçanërisht mediat të jenë sa më të lira, sa më të pavarë dhe sa më profesionale. Unë besoj se aktualisht mediat të Kosovë janë duke luftuar një rol tillë. Sidoqë që tjetë, nëse ka varshmëri ose presion është e papranueshme. Është e papranueshme, o ne e themi faktin se nuk është mirë që gazetarët t'ju sulmohen fëmijët e tyre me bomba, nuk është mirë që gazetarët të kërcënohen,